politikë të jashtme, e jo veç ambasada dhe përfaqësi diplomatike të njëjta, po pse jo, një president, simbol të unitetit kombëtar. Kosova kremton 10 vite pavarësi, Thatshi premton zyrtarizimin e ushtrisë, kryeministri Edi Rama propozon një president mbar kombëtar dhe unifikim të diplomacisë. Negociatat me fshihen trajtojnë çështjet e mbartura në 70 vite mes dy vendeve, por ora news qeveria greke deklarohet optimiste për arritjen e marrëveshjes në prill. Ministri Blendi Klosi jep alarmin për ndotjen mjedis nga 95 landfille në Shqipëri, vetëm 3 plotësojnë kushtet, nisin masat, firmosen 15 urdhra. Presidenti Donald Trump kritikon FBI-n se nuk mori në konsiderat për lajmërimet për masakrin në Florida, po shpenzon shumë kohë duke hetuar për Rusi. Mirëmbrëma, shikues të nderuar, mirë se vini në edicionin qendror të lajmeve këtu në Radio Televizionin Ora News, ku do të keni mundësi të njihni më gjerësisht me zhvillimet kryesore të ditës, se në fakt do ta nisim me një ngjarje të rëndë ku një aksident tragjik ka ndodhur në rrugën Velipoj-Shkodër, ku si pasojë ka humbur jetën drejtuesi i automjetit dhe 2 fëmijët e tij, njëra vetëm pak muajshe. Ndërkohë ka edhe të tjerë të plagosur rënd që ndodhen në spital dhe po marrin shërbim mjekësor, por për të mësuar për më tepër detaje, në këtë moment kemi një komunikim të drejt për drejt me gazetarin Bepin Kolvataj. Bepin, përshëndetje. Klod, përshëndetje. Në fakt, siç e thatë dhe ju, një aksident tragjik, duhet thënë, ka përgjakur rrugën Shkodër-Velipoj, pikërisht në vendin e njohur ndryshe si sektor, në afërsi të kishës së Velipojës, ku një foristrat dhe një automjet tip Alfa Romeo janë përplasur fuqishëm kokë më kokë me njëra tjetrën, që ka përpasoj ka bërë që 3 shtetas të humbin jetën dhe 4 të tjerë të ndollën të plagosur në spitalin rajonal të Shkodrës. Nga ky aksident tragjik ka humbur jetën shtetasi Edmond Preka së bashku me djalin 8 muajsh dhe vajzën tjetër e cila ka ndëruar jetë vetëm para pak minutash në spitalin rajonal të Shkodrës, ndërkohë që në gjendje kritike për jetën vijojnë të jenë bashkëshortja e tij së bashku me vajzën tjetër, të cilat ndodhen në sallën e kirurgjisë këtu në spitalin rajonal të Shkodrës, por gjithashtu në gjendje kritike për jetën ndodhet edhe shtetasi Sokol Muja, drejtuesi tjetër i automjetit, së bashku me pasagerin që po udhtonte në mjetin e tij. Sipas të dhënave të para në fakt të policisë, ajo çka dyshohet që ka sjell këtë aksident të rënd në zonën e Velipojës është shpejtësia në lëvizje me cilën të dy drejtuesit automjeteve ndodheshin, por në të njëjtën kohë edhe errësira dhe punimet të cilat po kryhen në rrugën e Velipojës. Ndonse në këtë segment ende nuk ka nisur në fakt punimet për rikonstruksionin e rrugës, errësira totale e bën të vështirë dhe kufizon pamjen, çka mund të ketë ndikuar edhe në përplasjen e 2 automjeteve. Megjithatë, do të jenë detaje të mëvonshme dhe ekspertiza përfundimtare e policisë rrugore që do të nxjerrë shkaqet e këtij aksidenti, në fakt duhet thënë teje të rëndë që vijon të jetë mjaft problematike situata në spitalin rajonal të Shkodrës. Janë 3 salla kirurgjikale të vëna në dispozicion së bashku me gjithë stafin mjekësor të kirurgëve, të infermierëve, të cilët nga drejtoria e spitalit të Shkodrës janë në gatishmëri për t'u ardhur në ndihmë 4 plagosurve të tjerë, ku gjendja e tyre vijon të paraqitet të jetë problematike. Ajo çfarë konfirmojnë në fakt bluzat e bardha është se ndonse ndodhen ende në sallën e operacionit si nëna me vajzën e mitur, ashtu edhe 2 shtetasit e tjerë të cilët udhtonin në mjetin tjetër. Njëri prej tyre të paktën sipas konfirmimeve të mjekëve ka pak shanse të mbijetojë për shkak të plagëve, megjithatë duhet të parë në orët në vijim se si do të jetë reagimi i tyre pas ndërhyrjes që pikërisht po kryejnë bluzat e bardha në spitalin rajonal të Shkodrës. Është një situatë në fakt e rënduar edhe në këtë institucion shëndetësor për shkak se janë të shumtë familjarët pasdere të cilët janë në gjendje shoku, por në të njëjtën kohë ka edhe forcat shumëta të policisë të cilat po tentojnë të mbajnë një farë rregulli për shkak se këto familjarë kërkojnë të dinë më shumë informacion për të plagosur që ndodhen nën kujdesin e mjekëve. E qartë. Mirë, Bepi Kolvata, falenderoj shumë për detajet për çdo drejt për drejtin në këtë komunikim në edicionin qendror. Ishim me kolegun Bepin Kolvata në raportimin e kësaj ngjarje të rëndë, fakt për cilën shpresojmë që bilanci i viktimave të mos përkeqësohet në orët në vijim, edhe pse situata duket në pamje të parë kritike, kjo edhe sipas raportimeve që sapo përcolli kolegu Kolvataj dhe
në bazë të burimeve nga bluzat e bardha në qytetin e Shkodrës. Mirë ndryshëm atmosferë, ndryshëm argument, Kosova vjoj edhe sot me kremtimet për 10 vjetorin e pavarësisë, ku nga foltorja e Kuvendit Kosovës, Kryeministri i Shqipërisë Edi Rama theksoi se të dyja vendet do të festojnë në të ardhmen në sheshin Skënderbej, teksa ka propozuar një president kombëtar. Ana e tij, kreu i shtetit Kosovës, Hashim Thaçi, premtoi zyrtarizimin e ushtrisë së Kosovës duke u futur kështu në një dekadë të re për shtetin e ri të Europës. Kuvendi i Kosovës ka mbajtur seancën solemne për nder të 10 vjetorit të shpalljes së pavarësisë. Pjesëmarrës në këtë seancë ishin të ftuar nga shumë vende të botës, si presidenti i Shqipërisë Ilir Meta dhe kryeministri Edi Rama, ish kryetari i Partisë Demokratike Berisha, gai aktual Basha, kryetari i Kuvendit të Maqedonisë Talat Xhaferi, ish senatori amerikan Eliot Engel, ish administratori umnikut Bernard Kouchner. Në fjalën e tij të rastit, kryetari i Kuvendit të Kosovës Katri Veseli deklaroi se vendi hyn në një dekadë të dytë që kërkon më shumë punë e përgjegjësi. Në dekadën e dytë të pavarësisë, na duhet më shumë punë e përgjegjësi. Sfida e transformimit ekonomik të vendit është më e lehtë se sqarimi dhe ndërtimi i shtetit. Në fjalën e tij të rastit, kryeministri Edi Rama deklaroi se Kosova arriti të shpallej shtet, edhe pse një dekadë më parë kjo dukej e pamundur. Nga foltorja e Kuvendit të Kosovës, Rama propozon një president kombëtar. E mira 10 vjeçar sotëm të Shqipërisë e të Kosovës, që në mbrëmjen e asaj dite do të bashkohen në sheshin e Skënderbeut për të ndjekur një ritaor të re. Kosova dhe Shqipëria do të kenë një politikë të jashtme, e jo veç ambasada dhe përfaqësi diplomatike të njëjta, po pse jo, një president, simbol të unitetit kombëtar dhe një politikë kombëtare të sigurisë. Forca e sigurisë së Kosovës dhe policia e shtetit parakaluan në Prishtinë, në sheshet Nën Tereza dhe Zahir Pajaziti, ashtu siç do ishte paralajmëruar. Në fjalën e tij të rastit para këtyre forcave, presidenti Hashim Thaçi theksoi se vendi është në pritje të një momenti kur FSK do të transformohet zyrtarisht në ushtri. Si presidenti i Republikës së Kosovës, jam i vendosur që shtetin e Kosovës ta blem me ushtrinë e tij dhe asa më shpejt që është e mundur. Me këto aktivitete, Kosova përmbyll fundjavën e festimeve në kuadër të 10 vjetorit të pavarësisë nga Serbia. Ministria e Jashtme greke ka konfirmuar se ende nuk ka një draft përfundimtar të marrëveshjes me Shqipërinë sa i përket paktit kufirit detar mes dy vendeve. Një zyrtar i Ministrisë së Jashtme në Athinë, i pyetur nga gazetari Ora News atje Robert Goro, ka thënë se bisedimet ndodhen në fazën e përshkruar tashmë më herët nga dy ministrat Kocias e Bushati, teksa ka shtuar se marrëveshja do të bëhet publike në momentin kur të arrihet edhe formulimi i dokumentit përfundimtar, pikërisht për këtë çështje. Ministria e Jashtme greke deklaroi se çdo marrëveshje e mundshme me Shqipërinë do të publikohet zyrtarisht në momentin kur të jetë finalizuar. Korrespondenti Ora News në Athinë, Robert Goro, komunikoi me dikasterin e diplomacisë greke për të pyetur lidhur me negociatat pas takimit që zhvilluan të premte në Sofje, ministrat e jashtëm të Shqipërisë dhe Greqisë. Nuk ka asnjë zhvillim për te deklaratave të fundit që kanë bërë dy ministrat e jashtëm Kocias e Bushati. Ishte përgjigje e dhënë nga një burim që ndërkaq kërkoi ruajtjen e anonimatit. I pyetur mbi zhvillimet rreth marrëveshjes për kufirin detar dhe zonat ekskluzive ekonomike, burimi tha se nuk kishte asnjë koment dhe shtoi se çdo marrëveshje do të publikohet zyrtarisht atëherë kur të jetë finalizuar në mënyrë të plotë. 3 ditë më parë, ministri i jashtëm grek deklaroi në një intervistë televizive se Athina dhe Tirana kanë mbyllur gjithë paketën e çështjeve të hapura që prej 70 vitesh, por ai ka shtuar se shpreson që negociatat të mbërrinin në një përfundim pozitiv, çka duket se tregon se negociatat nuk kanë përfunduar ende. Ky konkluzion përforcohet edhe nga fakti se presidenti i Shqipërisë Ilir Meta ende nuk ka kthyer përgjigje ndaj kërkesës së ministrit të jashtëm për t'i dhënë plotfuqishmërinë e nisjes së negociatave teknike. Më parë është theksuar se kryeministrat, ai i Shqipërisë Edi Rama dhe i Greqisë Aleksis Tsipras, do të takohen në muajin prill në Korçë, kjo për firmosjen e marrëveshjes. Banorët e Dragotit në Tepelen kanë dalë në protest kundër gërmimeve për eshtrat e ushtarëve grek, teksa kërkojnë ndalimin e kërkimeve duke thënë se me to po falsifikohet historia. Sipas vetë banorëve në reagimin e tyre publik, në këtë zonë nuk ka asnjë ushtar grek të varrosur, pasi të rënët, thonë ata, i përkasin batalionit të ushtrisë italiane të kohës së luftës së dytë botërore. Banorët e Dragotit në Tepelen kanë dalë në protestë dielën kundër gërmimeve që po zhvillohen në këtë zonë për ushtarët grek. Pjesëmarrësit në tubim të mbledhur nga zonat në jug të vendit, por edhe të ardhur nga Tirana, kanë pretenduar se gërmimet për varet e ushtarëve grek duhet të ndalojnë. Pankartat që ata mbanin në duar bënin thirrje për abuzim dhe për falsifikim të historisë, duke pretenduar se eshtrat që po gjenden në këtë zonë
janë të ushtarëve italian. Një banor i zonës i pyetur nga Ora News ka thënë se ai dhe protestuesit e tjerë kërkojnë ndërprerjen e gërmimeve me argumentin se aty janë varosur vetëm ushtar italian dhe jo grek. Sipas protestuesve, eshtra aty përkasin ushtarëve të garnizonit italian të rënë gjatë luftës së dytë botërore dhe pretendimet se aty janë varosur ushtar grek nuk qëndrojnë. Protesta është mbajtur në kufi me zonën ku janë zhvilluar gërmimet, e cila është rrethuar me shirita nga autoritetet me qëllim mbajtjen e distancës së sigurisë. Manifestimi i cili kaloi pa incident është ndjekur nga afër edhe nga forcat e policisë lokale që janë kujdesur për ruajtjen e rendit dhe të sigurisë gjatë tubimit. Ministri për Europën dhe punët e jashtme të Shqipërisë Ditmir Bushati po merr pjesë në sesionin e 54 të konferencës së sigurisë së Myniut. Ai zhvilloi një takim atje me homologun e tij spanjoll Alfonso Dastis, teksa zyrtarët e lartë diskutuan mbi strategjinë e zgjerimit të Bashkimit Evropian dhe situatën në të cilën Ballkani Perëndimor ndodhet, si dhe u angazhuan për gjetjen e instrumenteve për thellimin dhe rigjallërimin e marrëdhënieve dypalshe. Ministri i Jashtëm shqiptar Bushati u shpreh se Shqipëria pret mbështetjen e Spanjës sa i përket hapjes së negociatave, e duke theksuar progresin e bërë në plotësimin e 5 prioriteteve kyçe. E sidomos të implementimin e reformës së drejtësi, Bushati u ndale edhe tek njohja e Kosovës, ndërsa nënvizoi se rasti i saj nuk ka asgjë të përbashkët me rastin e Katalunjës. Gjatë punimeve të kësaj konference, ministri Bushati zhvilloi një takim edhe me ministrin e jashtëm të Turqisë, Mevlut Çavuzoglu, ku ministrat diskutuan për çështje të karakterit dypalësh, duke u ndalur edhe në çështje që lidhen me sigurinë në rajon dhe më gjerë. Gjatë konferencës së sigurisë në mbajtur në Myni të Gjermanisë, që mbylli sot edhe punimet, Bushati zhvilloi një takim me homologun e tij, ministrin e jashtëm të Japonisë, të cilit i ekspozoi edhe mundësinë që Shqipëria ofron për investime me interes për biznesin vendas. Mirë, të ndalemi në të tjera zhvillime nga vendi. 2 kandidatët në listën e Partisë Demokratike për qarkun e Beratit, më konkretisht Juvina Jani dhe Monika Qosja, i kanë dërguar Komisionit Qendror të Zgjedhjeve një shkresë ku ata refuzojnë marrjen e mandatit të deputetit të lënë bosh vendi vakant pra nga Eduard Halimi. Të hënën pritet diskutimi mbi këtë çështje. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve do të vendosë të hënën mbi mandatin e lënë prej deputetit Partisë Demokratike Eduard Halimi. Burimet kanë bërë të ditur se antarët do të diskutojnë mbi kërkesat e 2 kandidatëve në listë, Juvina Jani dhe Monika Qosja, të cilët mësohet se refuzojnë të marrin mandatin. Ndryshe nga rastet e mëparshme, shkresat e tyre duket se do të rikthejnë debatet në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve. Kjo pasi në parim dorëzimi i mandatit realizohet pasi të merret, teksa 2 kandidatët në shkresën e tyre mësohet se shprehin refuzim për të marrë mandatin e deputetit. Në listën e Partisë Demokratike për Beratin, pas Halimit, i dyti në radhë është Astrid Veliaj dhe i treti Lefter Maliqi, i cili tashmë duket se ka kaluar me Partinë Socialiste, por për shkak të përcaktimit të kuotave gjinore, mandati i lënë nga Eduard Halimi i kalon Juvina Janit, edhe në rast se dhe ajo refuzon është Monika Qosja që duhet ketë të drejtë. Por të 2 kandidatët ditën e deklaratës së Halimit u shprehën se nuk dëshirojnë të jenë pjesë e Parlamentit Shqiptar duke paraqitur arsye personale. Teksa Komisioni Qendror i Zgjedhjeve tashmë do të duhet të vendosë nëse do të pranojë kërkesat për refuzimin e mandatit, duke ja dhënë ata Astrid Veliajt, apo do të refuzojë kërkesën e tyre për të pritur më pas nëse dorëzojnë mandatin e deputetes. Donald Trump i ka bërë thirrje FBI-s që të heqë dorë nga hetimi për Rusinë dhe t'i kthehet detyrës së përhershme atë të mbrojtjes së qytetarëve amerikanë. Presidenti i Shteteve të Bashkuara të Amerikës kritikoi ashpër në fakt agjencinë hetuese që sipas tij injoroi sinjalet paralajmëruese të masakrës në një shkollë në Florida, ku 17 persona për fat keq humbën jetën. Presidenti Donald Trump ka qortuar FBI-n se ka injoruar sinjalizimet që paralajmëruan masakrën e së mërkurës në një gjimnaz në Florida. Sipas kreut amerikan të shtetit, agjencia po shpenzon më shumë kohë duke u përpjekur të vërtetoj ndërhyrjen e Rusisë në fushatën e tij presidenciale. Nuk ka ndërhyrje. Ktheuni në punën që bëni zakonisht dhe na bëni krenar, shkroi Trump në Twitter, ndërsa e konsideroi mospërfilljen e sinjaleve nga FBI si të papranueshme. Byroja Federale e Hetimit pranoi se nuk ishte vepruar pas sinjalizimeve për agresorin Nicholas Cruz, i cili rrëfeu autorsinë e masakrës së kryer në një gjimnaz në Parkland, ku 17 persona humbën jetën. Agjencia zotronte informacione mbi sjelljet shqetësuese të agresorit 19 vjeçar, për mbajtjet e postimeve të tij në mediat sociale, dhe madje ishte në dieni se ai mbante armë, prova potenciale se ai planifikonte të kryente një sulm ndaj shkollës ku dikur ishte nxënës.
Masakra konsiderohet si incidenti i dytë më vdekjeprurës në ambientet e shkollave, që prej vitit 2012 dhe ka rindezur sërish debatin e gjatë për rregulla më të ashpra për kontrollin e armëve. 66 persona mendohet se kanë humbur jetën pas rrëzimit të një avioni pasagjerësh në një zonë malore në Iranin qendror. Mediat atje raportojnë se avioni i linjës ajrore Aseman fluturonte nga kryeqyteti i vendit Teheranit drejt qytetit jugperëndimor të Yasujit. Shërbimet e emergjencës kanë dërguar një skuadër kërkimi ndërkohë dhe moti i keq është bërë pengesë për dërgimin e një helikopteri emergjence pranë zonës ku është regjistruar dhe aksidenti tragjik. Mendohet se avioni aksidentuar është i tipit ATR 72-500, modeli zhvilluar dhe i prodhuar në Francë dhe Itali. Sipas raportimeve, në bordin e këtij avioni gjendeshin 60 pasagjerë, 2 roje sigurie, 2 stuardesa, piloti bashkë me zëvendësin e tij. Nga data 1 mars e këtij viti dhe në vazhdim, testimi për marrjen e lejes së drejtimit automjeteve do të ndryshojë. Drejtoria e Shërbimit të Transportit Rrugor ka bërë me dije se nga fillimi i muajit që vjen do të ndryshojnë rregullat, ndërsa ndryshimi i pyetësorit është bërë me qëllim thjeshtëzimin e përmbajtjes së testimit, por edhe përgatitje më të mirë të drejtuesve të automjeteve. Duke nisur nga data 1 mars 2018, Drejtoria e Shërbimit të Transportit Rrugor do të nisë aplikimin e rregullave të reja në lidhje me testimin e shtetasve që duhet të pajisen me leje drejtimi për automjete. Drejtoria e Shërbimit të Transportit Rrugor bën me dije se është hartuar pyetësor i ri për leje drejtimi të kategorisë A1, A2, B1 dhe B 2018. Sipas njoftimit zyrtar duke filluar nga data 1 mars 2018 në vazhdim, të gjitha drejtoritë rajonale të Shërbimit të Transportit Rrugor në testimin e kandidatëve për leje drejtimi do të aplikojnë testet e reja të formuluara sipas strukturës së miratuar me udhëzimin e Ministrit të Transportit dhe Infrastrukturës. Burimet kanë bërë me dije për oranjues se rregullat e reja të testimit kanë të bëjnë me ndryshimin e pyetësorit që duhet të plotësojnë kandidatët për pajisjen me leje drejtimi. Sipas këtyre burimeve, ndryshimet në procedurën e pajisjes me patent kanë për qëllim thjeshtimin e pyetjeve, por edhe formulimin e tyre në një mënyrë që të përgatisin më mirë drejtuesit e mjeteve. Pyetësori i ri i testimit mësojës është më i thjeshtuar dhe i përqendruar në njohjen më të mirë të rregullores dhe të sinjalistikës rrugore. Politikat e reja që do të ndjek Ministria e Bujqësisë sipas ministrit të linjës Niko Peleshi do të nxisin prodhimin vendas dhe përshtatjen e tij me standardet e tregjeve të jashtme. Në takimin që zhvilloi me fermerët e Dvoranit në Korçë, Niko Peleshi garantoi më shumë mbështetje ndërsa apeloi për organizimin e tyre në shoqata. Ministri i Bujqësisë Niko Peleshi ka garantuar mbështetjen për fermerët përmes politikave të reja, të cilat synojnë të rrisin mundësitë e tregtimit të prodhimeve vendase. Gjatë një takimi me fermerët e Dvoranit, zonë e njohur për prodhimin e mollës dhe qershisë, Peleshi ka vendosur theksin tek ambalazhimi i tyre, në mënyrë që të përmbushen standardet e tregut të huaj. Cilat janë format e mbështetjes? Së pari, infrastruktura e ujit e kullimit. Se nëse s'ka ujë, ju e dini më mirë, nuk mund të pretendosh për bujqësi. Subvencionet edhe grantet. Ne nuk kemi një vend shumë i pasur edhe nuk kemi mundësi të japim për çdo subvencione. Për këtë arsye jemi fokusuar këtë vit në ato kultura të cilat kanë mundësi, kanë treg. Peleshi apeloi organizimin e fermerëve në shoqata, si një mundësi shumë e mirë për të garantuar përfitime më të mëdha. Inkurajojmë kooperimin, bashkimin e fermerëve. Qofse si fermeri vetëm do të bësh 1 hektar pemtore me mollë, merr 3 milionë e gjysmë, po që se bëheni 5 hektar bashk, disa fermerë së bashku, merrni 25% më tepër që i bie themi rreth 4 milionë e gjysmë. Ministri i Bujqësisë nuk ka lënë pa përmendur edhe nismën për inkubatorin bujqësor, e cila sipas tij mbetet një mënyrë mjaft e mirë për prodhimin autentik vendas. Një aksident me pasojë plagosjen e 3 personave ka ndodhur pranë kryqëzimit të Milotit në rrugën e Kombit. Një autoveture e cila drejtohej nga një avokat në Laç ka goditur mjetin e policisë së Kurbinit, duke mbetur i plagosur avokati dhe duke lënë 2 të tjerë efektiv të plagosur. Pas ngjarjes, avokati Alleshi është larguar nga vendi i ngjarjes ndërsa është shpallur në kërkim, teksa 2 efektivët kanë marrë edhe mjekimet e nevojshme në spital.
Një avokat është shpallur në kërkim nga policia pasi shkaktoi një aksident me pasojë plagosjen e 3 personave pranë kryqëzimit të Milotit në rrugën e Kombit. Autovetura e cila drejtohej nga avokati ka goditur mjetin e policisë së Kurbinit që ndodhi duke patrulluar në rrugën e Kombit. Si pasojë e aksidentit mësoi se ka mbetur i plagosur vetë avokati dhe 2 efektivët të rendit që ndodheshin në detyrë në momentin e ngjarjes. Pas aksidentit, avokati identifikuar me A. Leshi është larguar nga vendngjarja ndërsa policët e kanë pasur të pamundur ta ndjekin atë. Për këtë arsye ai është shpallur në kërkim ndërsa 2 efektivët kanë marrë mjekimin e nevojshëm pranë spitalit në Laç. Autoritetet lokale thanë se ngjarja ka ndodhur rreth orës 2:30 të mëngjesit, teksa forcat e policisë u goditën nga makina e avokatit ishin në patrullim në rrugën e Kombit në kuadër të masave shtesë gjatë fundjavës. Mësuesi hetimet për aksidentin janë marrë në dorë nga task forca e policisë rrugore. Nuk dihet ende se cili ka qenë shkaku i manovrimit të gabuar nga ana e avokatit që ka sjellë goditjen e fortë ndaj automjetit të policisë. Një ditë pas konfliktit me armëzjarri në Laç, policia ka mundur që të prangosë një prej autorëve të ngjarjes, bëhet fjalë për 23 vjeçarin Xheva Iragolli, i cili dyshohet se është autori i sulmit me armë ndaj një 38 vjeçari. Policia e Laçit ka arrestuar një 23 vjeçar i cili dyshohet se qelloi me armëzjarrin në ajër pas një konflikti me një shtetas tjetër mbrëmjen e dieshme në qytetin e Laçit. I arrestuari është Xheva Iragolli, 23 vjeç, banues në Gjorm Kurbin. Ngjarja ndodhi rreth orës 17:30 në qytetin e Laçit. Sipas policisë, 23 vjeçari është konfliktuar me shtetasin me inicialet EB, 39 vjeç, banues në Kurbin, të cilin e ka goditur me sende të forta dhe më pas dyshohet se ka qelluar me armëzjarrin në ajër dhe është larguar menjëherë nga vendngjarja. Menjëherë pas marrjes së informacionit, policia ka shpallur në kërkim 39 vjeçarin, i cili pas konfliktit është larguar dhe fshehur duke u shmangur kallëzimit të krimit. Materialet procedurale kanë kaluar prokurorisë pranë gjykatës së shkallës së parë Kurbin për veprat penale kanosja dhe mbajtja pa leje dhe prodhimi i armëve shpërthyese dhe municionit. Edhe pse u shpallën fitues në skemat e subvencioneve për gjatë 2017-s me 10 blegtor në vend nuk arritën që të merrin parat. Zëvendës ministri i Bujqësisë Ilir Halilaj shpjegoi se kjo situatë ka ardhur si rezultat i bllokimit të fondeve në kohën e qeverisë teknike. Numri 2 i Ministrisë së Bujqësisë fton fermerët dhe blegtorët që ta aplikojnë sërish, pasi këtë vit tha ai do të ketë më shumë kërkesa. Fermerët dhe blegtorët që u shpallën fitues në skemat e subvencioneve gjatë 2017-s, por që nuk u janë disbursuar parat, do të digjen. Shkak sipas zëvendës ministrit të Bujqësisë Ilir Halilaj është bllokimi i fondeve si pasojë e qeverisë teknike të krijuar para zgjedhjeve të qershorit 2017, por po ashtu për Ora News ai thekson se jo të gjithë projektet e shpallura fituese marrin fonde. Aplikantë që nuk përmbushin disa kritere, ka tavane financimi për masa që mund të jenë më të ulta se sa nevojat që kanë aplikantët. Mbas marrëveshjes së 18 majit, pati një drejtim teknik të AZBR-s që rezultoi në mos procesimin e aplikimeve për pjesën e mbetur të asaj periudhe. Për ta, zëvendës ministri sugjeron që të riaplikojnë gjatë 2018-s, pasi do të kenë më shumë lehtësi në procedura. Ta aplikantë që mund të jenë diskurajuar në 2017 për mos përfitim të fondeve sipas aplikimit që kanë bërë, janë inkurajuar që të aplikojnë këtë vit me patjetër, do jenë koste shumë e ulët për ta. Qeveria shqiptare ka vënë në dispozicion një fond prej 20 milion eurosh për subvencionet në bujqësi, kryesisht në sektorët e agropërpunimit dhe sigurisë ushqimore. Aplikimet për këtë fond nisin në 28 shkurt. Në vitin 2018 kemi në fakt fondin më të madh të akorduar për skemat e subvencioneve në bujqësi ndonjëherë, është rreth 2.6 miliard lek ose rreth 20 milion euro. Të gjithë të interesuari duhet që të paraqiten pranë drejtorive të bujqësisë në rrethe, ku do të kenë persona të posaçëm që do t'i ndihmojnë me aplikimin online. Për te fondit të qeverisë, bujqësia shqiptare do të mbështetet edhe nga fondet e BE-s, që arrin në 94 milion euro. Përmes vendimeve të qeverisë dhe urdhrave të ri, Ministria e Mjedisit paralajmëron aksione dhe masa të forta ndaj ndotësve të mjedisit. Do të ketë kështu rishikim të kritereve për lejet mjedisore për guroret, ndërsa pikat e skrapit do të jenë jashtë qytetit. Ministri Blendi Klosi do të shohë me prioritet edhe landfillet, pasi vetëm 3 nga 95 të tillë plotësojnë kushtet për depozitimin dhe menaxhimin e mbetjeve. Diplomat dhe ministri janë bashkuar fushatës kombëtare të mbjelljeve të pemëve të Ministrisë së Turizmit dhe Mjedisit.
Datat 23 dhe 24 shkurt janë konsideruar si ditët simbolike për mbjedhjen e pemëve dhe mbrojtjen e mjedisit. Për këtë arsye, ministri Klosi paralajmëroi aksion të emërtuar Clean and Green, ku do të nxjerren urdhra të rinj për masat dhe penalitetet ndaj kundravajtësve. Duam bërë një operacion vërtet Clean and Green 2020. E kemi quajtur Clean and Green 2020 për pasur mundësinë që në 2 vitet e ardhshme ne të operojmë për pasur një Shqipëri të pastër. Ndryshime do të ketë në legjislacion për sa i takon kritereve dhe mënyrës së dhënieve të lejeve për guroret. Kemi ngritur nga një grup pune, ka shkuar, ka fotografuar, ka evidentuar çdo problem që kanë gurorët shqiptar dhe kemi arritur që të bëjmë një material të plot për sa i përket ndërhyrjeve që duhet të ketë ky sistem në territorin e Shqipërisë. Ministrat Kumbaro dhe Peleshi folën mbi nismat e tyre në sektorët respektiv që kanë për qëllim nxitjen e turizmit. Nëse ne nuk e fitojmë betejën me mbetjet, me ambientin, me pastërtinë, me pyllëzimin, me shtimin e gjelbërimit në vend, natyrisht ne nuk mund të jemi realist kur flasim për zhvillimin e turizmit. Kemi shtuar numrin e qendrave historike, ato që quhen Old Town, për t'i rihetëzuar ato në formë ekonomike. Duke nisur nga muaj mars, sipas vendimit të qeverisë, do të ndalohet futja e makinave të vjetra në Shqipëri. Ministri Klosi paralajmëroi edhe një sër masash të tjera duke i referuar faktit se vetëm 3 landfille në Shqipëri plotësojnë kriteret si të tillë nga 95 që janë në total në vendin tonë. Me urdhër të posaçme, pikat e skrapit do të jenë larg qendrave të banuara, ndërsa shpërsime në ligj do të ketë edhe për subjektet që importojnë qese plastike. Vendi ynë është në kulmin e epidemisë gripale. Brenda një jave, Instituti i Shëndetit Publik raporton për 25.000 persona të prekur nga gripi dhe infeksionet respiratore. Por përveç kësaj situatës, shqetësues është edhe fakti që ka një rritje të numrit të pacientëve të vegjël të prekur nga fruthi. Në javën që lan pas, 25.000 persona janë drejtuar qendrave shëndetësore dhe spitaleve për të marrë ndihmë mjekësore për shkak të gripit dhe infeksioneve respiratore. Shqipëria është në pikun e epidemisë gripale, me shifrat që pësuan rritje nga fundi i janarit, po përveç viruseve që janë në qarkullim, vendi ynë shënon një rikthim të frutit në statistika që gjithashtu janë në rritje. Burime nga Instituti i Shëndetit Publik raportojnë për 90 persona të prekur nga fruthi, kryesisht fëmijë të cilët janë të pavaksinuar. Fatkeqësisht, mes së vegjëlve që janë të prekur me fruth, rezultojnë foshnja që nuk kanë mbushur moshën 1 vjeç dhe nuk mund të vaksinohen me vaksinën trivalente, mbrojtje nga fruthi, shytat dhe rubeola. Fruthi ka shkaktuar 2 viktima, një foshnjë 8 muajshe nga puka dhe një tjetër foshnjë 4 muajshe nga peshkopia. Të 2 foshnjët janë paraqitur në spital me probleme në bronke, por transmetimi i sëmundjes infektive shkaktoi komplikacione të parikuperueshme për to. Për autoritetet shëndetësore, vaksinimi është mënyra më e mirë për të mbrojtur nga gripi dhe sëmundjet të tjera infektive. MMR, vaksina trivalente, merret tek fëmijët 1 vjeç përmes 2 dozave për të garantuar imunitet ndaj sëmundjeve të tilla që mund të jenë edhe fatale. Në Gjirokastër, banorët e pallatit 8-katësh në kodrën e Shtufit kërkojnë ndërhyrjen e qeverisë. Ata thonë se nuk është marrë asnjë masë konkrete dhe nuk mund të jetojnë në pallat pasi, siç thonë ata, nuk kanë asnjë garanci për jetën. Në mungesë të vëmendjes nga bashkia dhe prefektura, banorët e kodrës së Shtufit në Gjirokastër kanë marrë vetë lopatat për të pastruar gurët dhe balqën që pushtoi pallatin e tyre. Ata akuzojnë pushtetin vendor për neglizhencë, ndërsa kërkojnë një zgjidhje për situatën në të cilën ndodhen. Banorët thonë se kanë të pamundur të jetojnë në pallat, pasi nuk kanë garanci për jetën. Nuk e di këta ekspert ku janë, ta gjeolog që po të studiojnë dhe bën këtë pallat të banushëm, që ne po rrim me gjak të ngrirë, të vinë, të grëmojnë muret, të hapin, të shikojnë kambarët, mbajnë apo jo, ç'është kjo? Na kanë në mëshirë të fatë, sikur jemi dele, dhe delet i mban çobani atje në një stan. Në një raport, gjeologët thonë se pallati prej 8 katesh është i banueshëm, por banorët i frikësojnë përsëritjes së të njëjtës ndodhi. Në pallat jetojnë 20 familje, ndërsa bashkia ka kompensuar për domet vetëm 3 prej tyre. Vion aksioni i Bashkisë së Tiranës për të mbjellë pemë si pjesë e projektit të pyllit orbital. Kryetari i Bashkisë, Erion Velia, i tha se Parku i Farkës, ngjelbërimi është një ndër projektet më ambicioze të Bashkisë së Kryeqytetit.
Qytetar, personazhe të dashur për publikun, zyrtar i bashkohen çdo ditë aksionit të Bashkisë së Kryeqytetit për mbylljen e pemëve për të krijuar pyllin orbital. Po mbjellim sot pemë të reja, që një ditë kur t'jemi ne në pension dhe kur t'kemi mbyllur ne karrierat tona, kemi mundësi të themi që lam një gjurmë në qytet, edhe sot e bëjmë këtë në formën e një parku të dytë. Parku i dytë i Tiranës është liçeni i Farkës, ne kemi bërë gjysmën e shëtitores edhe më vjen mirë që tashmë në fundjavë ka filluar gjallërohet dhe pse zyrtarisht nuk është hapur. Besoj që për një pjesë të Tiranës, siç është zona pranë Dajtit, siç është zona e Farkës, zona e Lundrës, gjithë zona e Saukut, zona e Njësisë 2, tashmë ka një park më të afërt pranë banesës vet, se sa parku i liçenit që tashmë është jashtëzakonisht i dendur prej frekuentimit edhe fal investimeve të reja që kemi pasur aty. Sa herë që kam udhëtuar me makinë dhe shkoja në Maqedoni, shkoja në Maltëzim, në Greqi dhe po ta keni vënë re, gjithmonë është si e prerë me thik. Pjesa jonë është pa pemë, pjesa tyre është me pemë. Dhe ti ndjen një keqare dhe thua çfarë ka ndodhur. Por gjithmonë e kam parë, e kam konstatuar, po asnjëherë nuk kisha marrë lopatën për dhënë një kontribut. Pra, nuk duhet vetëm të themi që po pse ne kështu, pse merr lopatën dhe bëj. Velia tha se parku i Farkës është një projekt ambicioz për t'i dhënë kryeqytetasve një tjetër hapësirë çlotëse pas liçenit artificial. Në Elbasan, personeli pamjaftueshëm në institucionin e hipotekës e ka futur në ngërç institucionin në fjalë ku rreth 1800 dosje ka mbetur pa përgjigje, ndërsa drejtori i ri Mari Glendisha thotë se qytetarët do të përfitojnë titujt e pronësisë brenda 2 muajve. Personeli pamjaftueshëm ka krijuar ngërç në hipotekën e Elbasanit ku rreth 1800 dosje kanë mbetur pa përgjigje. Drejtori i hipotekës Mari Glendisha thotë se një pjesë e aplikimeve për titujt e pronësisë datojnë që prej vitit 2011. Disha siguron se brenda 2 muajsh këta qytetarë do të pajisen me certifikat. Këto dosje janë subjekteve private, që mund të kemi rreth 1800 e ca dosje që kanë aplikuar për të marrë shërbimin e duhur për të regjistruar objektet e tyre. Dhe brenda 2 muaj këto dosje përfundojnë të gjitha. Kryeregjistruesi ka edhe një apel për qytetarët. Që mos të merren me persona që nuk janë të autorizuar për të kryer shërbimin e duhur, por të vinë këtu te sportelet e ZRPP-s, të bëjnë aplikimin dhe të marrin shërbimin në kohë rekord. Disha shprehet se është ngritur një grup verifikimi që po punon në terren për zonat kadastrale të paazhurnuara. Për të përgjigjur kërkesave të qytetarëve, në hipotekën e Elbasanit janë shtuar edhe 2 sportele të reja. Dekani i Universitetit Drejtësisë Artan Hoxha dhe kampioni Ismail Ketaj janë nderuar me urdhrin e Skënderbeut nga Universiteti i Tetovës, ku në ceremoninë e posaçme janë theksuar përpjekjet e tyre për Shqipërinë. Universiteti i Tetovës në vitin bar kombëtar të Skënderbeut dekoroi në 23 vjetorin e themelimit të tij 2 figura nga Shqipëria me motivin për vlerat e tyre kombëtare dhe patriotike. Artan Hoxha, dekani i Fakultetit Juridik, u vlerësua për angazhimin në reformën në drejtësi dhe nisjen e realizimit të saj në Shqipëri. Universiteti i Tetovës, për ne që e kemi ndjekur në vazhdimsi zhvillimin e tij, shikojmë se sa lart është ngritur, sa ndryshe është krahasuar me disa vite përpara, dhe kjo na bën krenar. Kampioni i trefisht i botës në kickbox Ismail Keta është vlerësuar për prezantimin e Shqipërisë dhe ngritjen e flamurit shqiptar në mbar botën. Do ta ruaj me kujtesë, do ta transmetoj gjithmonë dhe do ta ruaj me përzemërsi gjithë jetën time, këtë respekt, këtë mirënjohje që ju bë. Rektori i Universitetit Vullnet Ahmeti priti në një takim të veçantë grupin e rektorëve nga Shqipëria, ku dekani ekonomiku Dëdhori Kule, rektori i Universitetit e Elbasanit Skënder Topi, dekani i shkencave sociale Edmond Rafti dhe shefi i kardiologjisë në QSOT profesor doktor Petrit Bala. Bashkëpunimi mes universiteteve që ata përfaqësojnë dhe ati të Tetovës ka qenë në qendër të diskutimit, po ashtu në takime kanë marrë pjesë edhe përfaqësues të Universitetit të Prishtinës.